Temperaturat e larta mund të sjellin sfidë shëndetësore, e sidomos kur bëhet fjalë për gratë shtatzëna. Për televizionin Syri, ginekologu Dr. Gens Macula tha se gratë shtatzëna duhet pasur më shumë kujdes gjatë stinës së verës. Stina e verës, sidomos këtë muaj, është e shoqëruar me temperaturat e larta. Këto temperatura ndikojnë edhe në gjendjen shëndetësore të shtatzënave, qoftë edhe një shtatzëni fiziologjike. Ajo manifestohet me ngritjen e metabolizmit që reprokuton pastaj në gjitha sistemet kardiovaskular, renal e tjera. Prandaj në këto stin duhet të ketë kujdes shtatzëna që ti ekspozohet sa më pak temperaturave të larta, sidomos deri ka ora 10-11, pastaj deri 5 në mbrëmje. Këtë kohë vetëm në raste shumë nevojshme se nuk është mirë të del edhe të ekspozohet diellit, për arsye se manifestojnë këto ndryshime. Lëngje sa më shumë që të përdorin, pemë perime sa ma vitaminoz dhe proteinik të jetë ushqishmëri e tyre. Në pas kësaj, koha atja ja mund del në ambjend, po mirë është në përparqe, në përvende, kur nuk ka ngarkesë, as komunikacionit edhe temperaturat me qenë, se edhe që është mbrëmje për shumë të ndodhë kur temperaturat nuk binë. Dr. Macula shtoi se gratë shtatzëna duhet të shmangin aktivitetet e rënda fizike në orët e nxehta të ditës deri në orët e pasdites. Ai gjithashtu rekomandoi që gratë shtatzëna të qëndrojnë në ambiente të freskëta sa më shumë të jetë e mundur.